Nëse thu bismillah atëherë domethënë gjini nuk ka mundësi me të bëjë kur gjë. Po edhe nëse që domethënë nuk ka mundësi nuk të sulmon. Se ka mundësi ata edhe të sulmojnë. Edhe nëse nuk të bën dikush sehire, se nuk është kusht gjini domethënë me ardhmë me anë të sehirës. Jo, mundën ata edhe vetë me të sulmu. Për shembull, ke hi me një vend, i ki pengu dikujt, atëherë domethënë ai mundet me sulmu, mirë po ti nuk e ke pa që i ki pengu. Nuk e ke pa ti ato hiq, e ma ti i ki pengu. Kemi një rast domethënë, një hoxhë tregon një rast, në qabe domethënë një gru kishte ra edhe ka thy komën. Kur e ka thy komën, e kanë qitë gips, e kanë shëru sene, ajo prapë nuk po mundet me e që ka bloku koma. Kur kanë fidhu, do me thënë dikush me bo rukje, në familje aty, e ka fidhu me lëviz. Pastaj e gjini ka fol. Gjini ka fol edhe ka të rëgu që kjo gru ka ratë e unë në qabe, tu bo tavaf. Tu bo tavaf ka ra, edhe më ka pengu tash edhe unë njëm hakmir, do me thënë me këto, që më ka bo. Do me thënë ato nuk e ka dërgu kërkush. Pra e gjenët flasin, komunikojnë? Komunikojnë, flasin, edhe mundën me mësu, dhe më thënë, gjuhën e personit që hynë aty. Kemi pas raste, flitke, dhe më thënë, gjinë i flitke në gjuhën kineze. Atër hoqë, ju mirëni me rukje, qëpar është rukja? Rukja është lezim i Kur'anit, dhe më thënë, apo lutjeve profetike, që i ka bo pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem. Nuk kemi shumë lutje, ndoshta dikur shtot, po pse nuk ka shumë lutje edhe kaq. Po s'ka shumë lutje se pejgamberi alesinam ato lutje që i ka bati më kanë sigurta, dhe me thënë, u kanë bindje e madhe të Allahu Azze ve Gjell që kjo ka mushëru. Ka ardhë një gru me fmine, me djallin e saj, të pejgamberi alesinam dhe i ka mshën gjoks. Ka thënë, din, o armiku e Allahu, të njëm i dërguar i Allahu. Dhe me thënë, kretë të rukje mbarat sinceriteti personit. Kemi ndëgju për shemë prej njësve, vëllaj kena ledzu kur anë shumë, kena bokshtu, po s'ka pas efekt. S'ka pas efekt se sinceriteti po mungon. Sinceriteti po mungon. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me të mshume e kanë zerë. Me të prekme e kanë zerë. Sahabia e ka shëru, do me thëmë, pizkimin e që ka pizku gjatën që e ka kafshu, dhe me thënë me elhamin e ka shëru. Ka thënë, ku e dite se ti o shëru se ja Rasulullah veç e ledzova dhe bingë në Allahun Azze ve Gjell, tha jo shëru se, jo shëru se, jo shëru se. Dhe me thënë që mundet njëriju vetëm me një lutje edhe mu shëru. Pejgamberi sallallahu aleyhi vësallem, kur është prek për sifrit, i ka zbrit kullo dhe bërabil fela, kullo dhe bërabil nas. Dhe me thënë këtë dy surët shkurta. Dhe me thënë, të dy surët me bëmim le 10 ajete dalin.